Do të flasim sot bashkë me kryetarin dhe antarët e shoqatës kulturore artistike Fluturat, është një shoqatë e re e formuar në qytetin e Ulqinit, mirë po e cila që nga momenti i krijimit i themelimit të saj ka qenë mjaft aktive dhe pjesëmarrëse në aktivitete të shumta kulturore, jo vetëm në komunën e Ulqinit. Mirë se vini në emisionin Ditë e Re. Mirë se ju gjetëm dhe mirë mjesi juve dhe shikuesve të vetëutës. Fillimisht na tregoni se si ka qenë kjo periudhë për ju, që nga formimi jeni të kënaqur me atë që keni arritur me fëmijët me anëtarë të kësaj shoqate kulturore artistike. Na fillum para 8 muajsh, 9 muajsh kena filluar. Do të them, më duket se ka qenë koha e pushimit gjysmëtorit, ja aty diket ka qenë. Në fillim kena pas, ka pas shumë. Rritje, ramje, ashtu që tajna ta me të varzat, me të demë ti kena përbalu bashkë. Edhe probleme që kena pas në fillim edhe kena fillu një pun shumë të mire dhe të që janë të ju të reguar edhe ta qmimet cilë ti kena fitu, thirjet cilë kena për qku në festivalet në ryshme edhe shtë mëra. Sa ka qenë në fillim me numri antarëve dhe ka pësuar e rritje gjatë, le themi, gjatë kalimit të muajve? Folklori është diçka një lami, të thamë kështo, specifike. Se aty në qëse nuk ishtë një antarë, nuk ka zelë, nuk ka qefë, nuk ishtë i dhanë në mësasaj gja, edhe në qëse paksa nuk ka talentë, aje mas një kohë e shëp vedin se që ka mund vjen keqë, e shëp vedin se nuk e ka vendin aty. Se fillojnë mu diftu talentet, fillojnë mu diftu personat cilit ka një talent, cilit ka një shka përcyve, të shkallu një parë, ka një ashtë ka shkallat dytë. Ashtu që kena pas në fillim, kena pas diket prapërsisht një 40 antarë kanë qenë, ashtu që ja se kam dashtë tune, por se vetë puna e ka pru si na kena formu një grupë cilë me mëndim tem mundet marrë pjesë kuda që tjetë dhe një festival ose dhe një projekt cilë në ka dhe një shoqat, dhe një komunë ose dhe një gjashto. Si mundet me marrë me kina kena ba një program me do shta plasim me ma vonë, por se si hymje, kena një program 20 minutash, ku i kena marrë, i kena shti në valë, i kena ba ata kantë, Ulqinak i kena ba valë, me përcjell me kantë. Ashtu që në jene gati, në jene pregaditon, ala kena punë, por se tesh vjenë të puna e zbukurimit. Tani, ne gjithashtu në studio kemi edhe katër antarë, si që thash dhe më herët, ata janë Sofie Vosha, Leila Herdoli, Albiona Katana dhe Anes Kurti. Sofie, më trego, shkon me qef në prova? Pa, shumë, me përqenë të provarin. Sa shpesh keni, sa herë njafë? Pa tash që kena me shku, kena i koncert, shkon pak ma shpesh. Ma shpesh, o. Leila, cilat vende keni patur mundësi të vizitoni dhe rime tani? Kemi pas mundësi Mojkovac, Plave Kuci, edhe të do shkojmë Prishtinë. Pa marë përësysh kemi pasur edhe në qenë. Albiona, vlenë e njejta gjë dhe për ty shkon dhe ti me qef në prova, dhe cilin vend e ke shijuar mësë shumëti, në cilin vend e kënaqur mësë shumëti? Unë me shumë e kënaqur si shkojnë në prova, jam shumë e kënaqur, dhe me shumë ka pëlqyer Plav Gusinja. Ka qenë hera parë që ke patur mundësi të vizitosh këtë vend, po pse të ka pëlqyer? Publiku? Publiku është ka qenur shumë i kënaqur me ne, dhe unë kam qenur e kënaqur njësoj si ta. Anes, po ti, si është përvoja jote me shoqatën kulturo-artistike me Fluturat? Shumë bukur, më pëlqen shumë dhe që kemi shumë gjëra mund të, si përshemë... Të vizitoni qytetet ndryshme?
Dhe të aktorëm si përshem unë kam shumë prevoj, se jam dhe aktor për ndryshe. Edhe lidhen këto dyja pjesa, sepse të dyja janë pjesa e artit. Po. Kush janë ato të cilët ju përkrahin në këtë le të themi rrugtim tuaj të cilin e keni nisur? Sparit kishëm e do është nuk janë në ashtë shumë se në s'kena pas, në uthime shumë, por se përkrahin e kena pas prej kryetarit komunës zoti Lorën Rekiç, përkrahje e kena pas edhe prej kryetarit kuvendit Tulqinit zoti doktor, profesor doktor Ili Çapuni, pronari i firmës Cungu Company zoti Nazif Cungu, kena pas përkrahje prej organizatës turistike në kry me zoti Fatmir Gjekën, edhe kena pas përkrahje edhe tjera, por se do është të tesh për momentin së më bjerë në mellë, nuk mund të kujtohem. Ashtu si për këtë uthtim tesh cilin në e kena, përkrahje ishtë e madhe, se bahet punë për një festival fëmijësh, barë kombëtar, Në Prishtinë, më datë këtë vëndet? Barë kombëtar, vetëm se ata, sa kam kuptu unë, ata kërkojnë në për troje shqiptare ku ka folklore fëmish, që të kemë marrë pjesë, por se ishtë, kemë qenë atje edhe prej Bugarisë, kemë qenë prej Kroacisë, prej Bosne, Slovenisë, ashtu si na kena me qenë, ata si kena me përfesu Malin i Zi, si shqiptarë, Aty të shë përkrahje ishte njajta, prej njajtjeve njerës, por se kishemi këto në këtë moment, kishemi ashto mi cek se uthësia stacionit autobusit nga ka nap një përkrahje shumë të madhe, cila nga ka me nga siguru një autobus, cili ka me nga me cilin kile me marrë rrugë, Shto që përkrahjen se kena problem. Se edhim se tanëna, si prindë si jena, për fmi napim edhe atë qka doshta dhe nuk e kena, por se bam që mosin t'ja sigurom. Këta janë këta gjanët si janë ma krysore. Tjetër, në Qysh në fillim si në formim, kena pas biseda me prindi fëmijëve, ku e kena ba si obligim, si në qëfar da uthtimi si tjetë, kemi qenë nanat prezent me ne, se lypet të varzat të reja cilët janë cilët nuk ajnë ala, ashtë përvoj për të veshër, të gaditur mu, me ba në gjyrat i ftyrës, mi gjetë cilat janë, cilat lype, me qenë. Ashtu si na kësaj herë kena autobusin, ku kemë mujtë shumica prindve me ahme ne, cilin erë na si uthesi, kena me pas shumë ma pak punë. Lecim e të vërtetë ma. Lecim, se s'kena me pas nevoj me nga mas fmive, mas se fmit, Në mundë në mi kontrolu e të në fëmi shumë të mirë, shumë të kulturumun, shumë të sjelëshëm, edhe qëka ishtë ma kërësoria shumë të në gjushëme. Por një moment i vogën mundet me të prishë tanë... është përgjistia madhe. Ashtu ishtë. E kje nuk ishtë një ditë, nuk ishtë një ditore, par ishtë tri ditë njatë festivali, ku në marim pjesë, tri herë në të skenë, ashtu që kam e qenë një uthimi bukur, për kam e qenë erë, gjithashtu erë i losën. A i kini përvecuar, a i kini mësuar ato valet dhe pjesët të cilat do t'i performoni në Prishtinë, me ndoni se jeni gati? Pa, gati, i kena mësu, i kena mështu. Dhe keni emocionë, jeni të entuziasmuar e të kësaj pjesë? Jo, s'jene shumë, po... Se jenë mësu mënë, kena kënë shumë festivale. Elviona? Jo, nuk kam... Nuk e emocione. Po kur paraqitesh në skenë?
Jo, nuk kam. Anes, ti tashmë e mësuar me skenën, po si qëndron puna kur bëhet fjalë për folklorin dhe vallën? Qëndron shumë bukur, e mrekullueshme. Atif, ce këtë dishka dhe pakës më heret, po si është punosh më fëmijet dhe pse keni përzgjedhur, e dim që jeni për shumë vite tashmë, jeni ju ndër personat e parë që keni, le themi, e keni mbajtur gjallë folklorin e Ulqinit, po pse keni përzgjedhur që pikërisht me fëmijet? Faktisht, unë jam, mund t'i thëmë, ere vetë veterani i folklorit, se unë kam fillu qysh me 74 sene, kam bë hapat i parë. Ashtu që i përgjimish kena pas aktivitete, dikur ka qenë aja ishtirë Societeta Kulturë Artistike Bosko Strugar, masë nërë ishtë ba Societeta Kulturë Artistike Zana, ku kena qenë tregull, ku kena punu, ku kena marrë shumë pjesë. Masë nërë ka që arë një kohë që kena pas si pushim, ashtu. Po mirë, kur fitohë ftesin prej Ardi Hasanagës edhe i minimë në begut, me shku me ba një bisede, rekur me afrun se me diftune dhe projektin i tyne dhe dishirin i tyne, unë s'ka pas nevoj të menoj asë i moment. Sepse, të punojsh me fmi, punojsh me fmi ish një knesi shumë e madhe. Shumë e madhe sepse si mundet, më fani, si mundet fëmija, me të finë zemër, ashtu aja ishtë gja shumë, aja vetëm natyra mundet mi bëhatë, se kur gjatë jetër. Vinë momentet kër e mi dhënojnë, vinë momentet kër vanohen në proba, kene momentet kër i thamë, këtë personës do bilanë ma marthë, se nuk ishti regullë, vjenë probë, unë bahem maj voqër, sa e kokra e kalamoqit bahem maj voqër, e usë mund t'i thamë, nuk mund mi thanë mas peja. Ashtu si, se cili fmi, cili ishte vritë, Societetës Kulturë Artistike Flutrat, ka provu, në që se ka pas sukseset e talent, ka metë aty me ne normalë. Në që se ja ka një leju print. Ashtu që kena pas, ka qenë një knesi shumë e madhe për mu, si edhe teshisht knesi e madhe për mu, si unë punej me ta, edhe ashtu që unë e kërkejt, ku desi shkej, mi prezentu flutrin, unë i marrë fëmit me mu, se ta janë flutrat. Unë jam vetëm një rreth i vogën në cingjirin, ku vetëm sa i nëpë një uzim këtë me shku, këtë mu sjellë, këtë mu këthy. Kja ishtë, e për talentin e një tynës nuk rypet me folë. Po, tjetër përvesh Prishtinës, ku do të fluturojnë, le themi, këto flutrat e bukura? Tesh për tesh nuk kena pas ftesë, kena pas ftesë, që nuk s'kena mujtë mi realizu, aja ka që ftesa në Podgoricë. Kja ka që një muhabet tjetër, një, të thamë një si projekti ty në Podgoricë, që në ata ka një festivalin i fëmijëve për çdo vjetë, edhe të shti organizatori i Mojkovësit, ku kena qenë, edhe organizatori i Podgoricës, kemë pas kontakt në Medvedit, ku këj Mojkovësit e vetë a kje thirë fluturat, se kush janë i ka thanë ata? Janë Turqini, thot, kanë qenë kënë në festival, atë që freskia, thot, si nga kanë napë në skenë, nuk kena pa ala atë që folklorit. Edhe, ashto me qenë fmit, se nga kena qenë aty matë voqër. Tanë kanë qenë të rriton, folklori jonë ka qenë majë voqëri. Me vjetë. Por që kanë qenë matë mirë me vale. Tesh po presim se kemi me pas kontaktet në nëshme, cilët i kena me renditje, me program në Prishtinë. Në basa dhe Prishtina do t'ju hapë dyer të reja për të fituar ftesa në vendet të tjera të Kosovës dhe jo vetëm. Aja ishtë vetëm, ma shumë ishtë diri këna.
sepse në qo se kena me dalë në skenë, kena me diktu diçka qka ishtë e vërtet, qka ishtë autoktone, qka ishtë e vendit tonë, atë që me siguri kena me pasë ftesa. Unë realisht presoj. Na kena falë se do shta me edhe një, si e kena përjetu në Gusi, se kena, na kena fitu edhe çmimin special këtë Alipash Gusis, ishtë çmimi special për pjesëmarrës, pjesëmarrësin qëllin ata ka vlerësu. Na kena pas një kritik shumë pozitive prej një profesorit për Prishtine, unë se di emnin, do shta për të parë se ere kam pa atje, cili ka thënë një moment, thavi, kur ju kam shiku, të fëmijët si vëllëzojnë, më ka i shku letë. Qa që më ka nëllë, thot, për 50 vjetë si mere me muzikë. Ashtu që kena uzdaj se kena me pas ma festivale, që vetë kena më vizitu. Unë shpresoj që do të keni sukses jo vetëm në festivalin e radhës i cili ju pret në Prishtinë, por edhe më gjatë ta vazhdoni këtë nismë të bukur. Tani, nuk e di të filloj më parë me fëmijët të cilët mbase do donin që përmes ekranit të televizionit të UTA të ftojnë bashkëmoshatarët e tyre që të bëjnë pjesë shoqatës kulturore artistike Fluturat, sepse siç patën mundësi ta mësojnë edhe ata është më të vërtetë diçka e bukur e cila ja vlen të përjetohet nëse kanë dëshirë dhe talent. Do të fillosh ti supiti, ftosh të gjithë le të themi shokët, shoqet e tua, bashkëmoshatarët e tu? Pa, kam qef edhe ata në shokët dhe shoqet e mia të vinë në fëkuar. Cili do t'ishte mesazhi dhe ftesa jote? Të vini, të përjetoni këtë ndjesi të mirë që... Folklori, jep. Në folklori. Alviona? Që të vini dhe të jenë shumë të lumtur me gjithë ne. Anes? Të vinë dhe të jenë shumë të lumtur, të gëzuar dhe tjesëmar. Në regull, në qofë se keni dëshirë dhe ju, në emër të kryetarit të shoqatës e si në Udheqni, të ftoni, le them, të gjithë shikuesit, të gjithë fëmijët, apo prindrit e tyre që të cilin fëmijët e tyre dhe tjenë pjesë e këti rrugëtimi? Sparit, qka adin, unë e Xhabes e adin shumë kushë, që do mos prindit të në fëmijëve e adin se na... punom, merën e me ta, me folklor, punom pas i farë pagesash. A ishtë nëmër një, dhe me thanë, tanë punom më ndyrën voluntere. Si imi, si ardi, si une, në momentin kur kena qenë, kur kena bisedu për njerës cili në përkrahin, kam harru mi cekë, edhe mi përshëndet gjithashtu ishte direktori i Qendrës për Kulturë Musa Hoxha, cili na ka mësu pa farë problemit me ushtru në Qendrë për Kulturë, ashtu që si fillova të bisedej, vetëm na kërkom prej prindve fëmive me na përkrah mënyrën që ti sjellin fëmit dhe i folklorit. Se në folklor nuk ishë vetëm momenti që ti të duesh me mësu për me kaqy, me bavale. Ato janë shumë gjana tjera cilat vazhdojnë. Fëmijët shoqërohen me njëri tjetrin. Bahen shoqënia, treja, bahen varzat, unë i shef varzat cilët në momentin kur jena mledh, si janë njohë në Medvedit, të shë janë shoqë pa damuna, shokë në Medvedit. Ashtu që këto ka shumë gjana pozitive, negative, unë alas kam pa, që ka ishë një gja shumë e mirë. Ashtu që edhe njëherë i ftej, ma pari i ftej prind, qëri sëtë natje janë me TV të utën, ti binë fëmit në Qendrë për Kulturë, normal jetë tash për këtë momentin, por mas këthimit prej Prishtine, ti prevojnë të shofin si punomna,
çka punom na, si shikom, si rum të fëmijët, se të janë ata zime çka ti barazej, se s'ka me fëmijë smundet kur jam un barazu. Këta janë aja shpirti jonë, cili delë në skenë për çdo ditë, në skenë në prova, cili napin për vetit maksimumin, si të rrim një sukses, edhe normal, për këtanë të punë vinë edhe gjana tjera. Vinë edhe shëtitjet, vinë edhe knajsit, vinë edhe dalin në skenë, ashtu që bini fëmit, se keni me qenë knajshën. Unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë të këndshme dhe shpresoj t'ju kemi përsëri në studion e emisionit Ditë e Re për të folur rreth sukseseve të ardhshme mbase të ktheheni me ndonjë çmim nga Prishtina dhe për këtë nuk dëshoj. Unë e xhabese na se shpejti mas kthimit për Prishtinën na kena mu taku, kena marrë ton studio kë ju, t'ju diptom se si kena kalu edhe normal, në që se kam e qende i qmim, atë keni mi dit, atë që dit, si të marrin qmimin, keni mi dit, ashtu të shpallë një stilajnë. Shpresojmë që tjetë ashtu, pasi që fatë dhe vetë që përfajsoni malin e zi dhe qytetin e Ulqinit. Pa, ju fërmines për ftesën, ka qeni i knasi shumë madhe për ne, për të fmit e dhe besë gjithashto ka qenë, dhe të kohëmi i shala, në shpejt.